Ulja e temperaturave, por edhe ndalimi i gjuetis ka bërë që këtë vit në liçenet e Korçës të numrohen më shumë shpend se sa vitet e kaluara. Nga numrimi kryer në liçenin e Prespës edhe të Pogradecit vërehen edhe shpend të rrallë, por më së shumti bie në sy numri i lartë i tyre. Për vetë faktin ftojës së kohës, pra temperaturat më të ulta, të cilat favorizojnë shpendët, vihet të re një numër i madh i rosave, kryesisht kryekuqja e Mjeme, zhytrakët, prani të madhe të pulbardhës, bajzës, shpend karakteristikë siç është mielma, çafka etj. Por të gjitha apasionuarit pas gjuetis duhet i shmangin zonat e mbrojtura, pasi jo vetëm që janë në vëzhgim të rrept, por edhe masat administrative që aplikohen janë të rënda. Besoj dhe moratorimi ka dhënë efektin e tij, pasi si shihet shpendët janë shumë afër bregut, nuk shqetësohen më nga njeriu dhe moratorimi ka dhënë efektin e tij në shtimin e numrit të shpendëve. Gjuetia dhe me ligjin e ri të zonave të mbrojtura është ndaluar rreptësisht në zonat e mbrojtura, masat administrative janë mjaft të rënda. Është viti 6 të radhazi që Agjencia Kombëtare Zonave të Mbrojtura në bashkëpunim me ekspert, organizata jo fitimprurëse mjedisore, si dhe student, zhvillon censusin e shpendëve dimërues. Numërimi bëhet njëkohësisht në 143 vende të botës.